Banorët e pallatit numër 8 në lagje numër 5 vijojnë të përballen me problematika. SPAK ka shpallur mos kompetencë për hetime mbi çështjen e këtij pallati, I cili u dëmtua nga tërmeti në Durrës, duke ja kaluar atë prokurorisë së qytetit Bregdetar. Në datën 15 shtator, 60 familje të pallatit të lagjes numër 5 e dërguan dokumentacionin në SPAK. Banorët pretendojnë se instituti I ndërtimit dhe bashkia nuk kanë bërë vlerësim të saktë të dëmeve të shkaktuara nga tërmeti 26 nëntorit të 2019-s. Sipas tyre, ekspertët e kanë cilësuar të banueshëm, ndërkohë që ndërtesa është spostuar 60 cm nga lëkundjet. Po kështu, ata kanë akuzuar edhe ndërtuesin e godinës për punime jo cilësore. Ndërkohë, organi I akuzës në Durrës ka nisur hetimet, por nënvizon se do duhet kohë gjatë për të arritur në përfundime për vetë natyrën e kësaj çështje penale. Grupi hetimor do të ndalet në momentin kur është aplikuar për lejen e ndërtimit, por pa na shkaluar cilësinë e ndërtimit të objektit.